Presidenti Bujar Nishani teksa prezantoi Xhezair Zaganjorin për para trupës e gjukatës së lartë, undal në sfida dhe problematikat e sistemi gjysor në vënd. Zoti Nishani tha se mbetet problem për qytetarët shqiptar, koha e gjatë që ju duhet për të mbyllur çështjet e tyre në gjukata, gjë që sjell edhe një mbi ngarkesë të dosjeve të pambyllura. Sfidë shumë e madhe e sistemit tonë drejtësisë është ecuria në kohë e shqyrtimit të çështjeve per qytetarët në gjukatat e vendit. Ne jemi dëshmitar që një nga problematikat më të mëdha që shqetësojnë sot qytetarët shqiptar është koha e gjatë që u duhet qytetarëve për të marrë zgjidhjen përmes procesit gjyqësor në gjykatat e niveleve të ndryshme. Natyrisht që do shfrytëzohen të gjitha hapësirat ligjore për të trajtuar një çështje gjyqësore dhe gjitha shkallët e gjyqësorit. Në parim, shumë e rëndësishme është që ekzistenca e shqyrtimit të çështjeve apo e ankesave në shkallë të ndryshme të gjyqësorit është garanci për marrjen e së drejtës, edhe për parandalimin e fenomeneve korruptive që mund të ekzistojnë në gjykata të ndryshme të niveleve të ndryshme. Në fjalën e tij, kryetari i gjykatës së lartë Xhezair Zaganjori garantoi kreun në shtetit se kjo gjykatë dhe antarët e saj do të rrisin profesionalizmin në shërbim të rritjes së shpejtësisë së gjykimit të çështjeve. Ta garantoj Presidentin e Republikës që në vijimësi ne do të rrisim profesionalizmin, do të rrisim transparencën, do të rrisim shpejtësinë në gjykimin e çështjeve në mënyrë që në fund fundit përfituesi kryesor të jetë me të vërtetë shteti shqiptar, forcimi i demokracisë shqiptare, por në rradh të parë të jetë qytetari shqiptar. Përpara trupës gjyqësore të gjykatës së lartë u prezantuan edhe dy anëtarët e sapo emëruar, Admir Thanza dhe Tom Dreca.